Ministri i Brendshëm Tauland Balla kërkoi ndërhyrje të shpejtë në nivel inspektues në shërbimin zjarfikës për të parandaluar ngjarje me pasoja në të ardhmen dhe ruajtur jetën dhe pronën e qytetarëve. Gjatë një takimi me drejtuesit e shërbimit të 61 njësive vendore, ministri Balla deklaroi se diferenca mes inspektimeve dhe masave është shumë e madhe. Ai kemi marr masat parandaluese. Ai kemi marr masat ndërshkuese. Në rastet kur kemi konstatuar shkelje, a është kryer si duhet inspektimi edhe si pas urdhërit që keni marrë prej me si Ministri i Brendshëm që në ditë e para të vitit 2024. Kreu i Ministrisë së Brendshme kërkoi reformim total të shërbimit zjarfikës në nivel inspektues në shkallë vendi. Na duhet një drejtori, një reformim total në aspektin parandalus, inspektus, në përmjet edhe testimeve, trajnimeve të dëtyrueshme lidhur me përshtatshmërinë funksionale dhe profesionale. Në nisjet e sezonit turistik, ministri kërkoi nga shërbimi zjarfikës gatishmëri më të shtuar sa i takon problematikave të zjarreve. Kjo do të jetë dhe objektivi ynë për të garantuar mbrojtje të pronës publike, mbrojtje të pronës private, mbrojtje e gjitha të jetës së çdo qytetari dhe çdo turistit huaj që do vizitoj Shqipëri, për të garantuar objektivin tonë Shqipëria kampione e turizmit në Ballkan dhe vetë. Dhe për këtë na duhet dhe një shërbim zjarfikës kampion. Si pas Ministrit të Brendshëm, duhet plotësuar baza e plot nën ligjore për rekrutimet, trajnimet, menaxhimin e të dhënave, si dhe përmirësimin e transparencës së inspektimeve ndaj bizneseve.